përshëndetje Zonja, sot do të pregatisim një tort që do të quaj torta e ditëlindjes. Unë kam pregatit dy filla. Për fillin e parë e kam pregatit me puding, me pak gjalp, si dhe me kokos. Një ashtu i kum shtu dhe arra, si që po e shini. Kjo është filli i parë, i cili është kombinim shumë i mirë dhe shumë i shishëm. Këtu kam copsa të padispanjës, si dhe reqel të borovnica. Një ashtu dhe hopla e ëmbël. Ta dekorojmë disa çokolata të ndryshme, por si fillim tash vazhdojmë me padispanjat siç po e shihni. Unë i kam blerë të gatshme, ju mund t'i përgatisni në shtëpi. I lagim pak me çonsh që të zbute. Copëza të padispanjës mbetur, si dhe reqel të borovnica, do t'i jep një shije perfekte. Pak gjalp, kokosi dhe arra të bluara. Pastaj vazhdoj me dekorim. Pjesës së parafundit shtojmë edhe copsa të bananës. Edhe do të jetë e shishme, edhe do të ketë pamje të mirë. Shtypim mirë.
edhe anash edhe për mi. Tash si që po e shini, e kena lyj në krejt ënt dhe e kemi palos me ënt kësaj shpatës kuzhinës. Jemi mundu me i dhe në formë të njëjtë në krejt ënt. Tash do të vazhdojmë ta dekorojmë. Si që po shini, këtu kemi shumë gjyra. Për festat e ditëlindjes së fëmijëve. Kjo ishte gjitha për asaj përket kësaj recete. Nëse ju pëlqejnë recetat e mia, abonohuni në kanalin tim në YouTube, Kuzhina Jon e Shishme. Thank you.